kuroni këmbët e lodhura për vetëm gjysëmore me këtë përbërës të kuzhinës. Shumë gra janë të gatshme të shpenzojnë shumë kohë dhe para për kujdesin për fytyrën dhe flokët. Sidoqoftë, përpjekja e gjatë që këmbët tona durojnë kërkon kujdes të kujdesshëm të tyre, jo vetëm për t'i bërë ato më të bukura, por për t'i mbajtur plotësisht të shëndetshme. Këmbët e fryra dhe të lodhura, nga qëndrimi i gjatë, ecja, nxehtësia, do të kthehen në gjendjen e tyre të mëparshme, me një banjë të ngrohtë për një çerekore deri në gjysëmore. Vetëm pasi ti keni mbajtur këmbët në ujin e ngrohtë në të cilin keni shtuar pak krip, mund të përdorni masazhin. Nëse doni të informoheni mbi videot tona më të reja, ne ju ftojmë të klikoni subscribe dhe të bëni like në videot tona nëse i keni pëlqyer ato. Faleminderit që na ndoqët. Ju ftojmë gjithashtu të shpërndani videon ton në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj.